nduar që zhvendos vëmendjen nga një protestë e jashtëzakonshme siç ishte ajo ditës djeshme. Dhe unë përpara se sa të kaloj në skenarët me armiqtë të brendshëm dhe të jashtëm, do doja që të falenderoja nga zemra të gjithë ata që morën pjesë në protestën e djeshme, veçanërisht mbështetësit e PD-s, të cilët ishin si asnjëherë tjetër më parë, ishin me qindra dhe nuk exagjeroj kur të them që mund të ishin dhe mijëra vet, të cilët dolën dhe u bashkuan në turmën që doli nga PD-ja. Ndaj një falënderim nga zemra dhe gjithashtu t'ju ftoj për protestën e ardhshme 2 qershorit, e protestë e cila padyshim duhet të jetë edhe më e fortë dhe duhet të ketë më shumë mesazhe dhe më shumë ritëm për të kuptuar që ky vend nuk mund vazhdoj të shkasë monizëm kështu siç po verifikojnë faktet. Po, zonja Doda, unë nisa me atë video sepse akuza që i bëhet opozitës është e rëndë. Akuzohet opozita se bëri bluf duke akuzuar policinë se ishte dhunë e shkaktuar nga policia. Le t'i marrim një nga një. Besoj që nuk është rasti vetëm në cilin ka skenime dhe ka momente të tilla në një protestë, në një protestë ku janë mijëra, qindra mijëra njerëz, por di të them që skenari me cilin u zhvillua sot dhe gjoja demaskimi opozitës ishte një nga gjërat e shëmtuara pak a shumë siç mund të ketë ndodhur edhe në vitin 46 me armët e franciskanëve. E njëjta lloj intrige, e njëjta lloj mënyrë për të zhvendosur vëmendjen. Keni informacione ju ashtu sikur se deklaroi kryeministri që ka patur persona me shufra hekuri me maska? Pra, njerëz që kanë hyrë enkas për të... Këto prallat e kryeministrit, unë kam shumë kohë që nuk i dëgjoj, sepse vetëm një fragment nga fjalimi i djeshëm që dëgjova dhe përfundimi ishte që edhe sikur mos kisha ndërmend që të shkoja në protest, do kisha shkuar në basati fjalimit turpshëm dhe provokativ që bën kryeministri. Ndaj provokimeve tilla asë që nuk kam ndërmend të i përgjigjem dhe të merem me këto, duhet merre me atë që është kryesorja, sepse askush nuk flet për mesazhin që jepet dhe për udhkryqin e cilin është vendi. I përfshirë në një krizë shumë dimensionale, në një krizë institucionale, mungojnë tërësisht institucionet, kemi përfaqësues vetëm të një partie në parlament, pra kemi një parlament monist, nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lartë, praktikisht vendi nuk ndodhet në sistem, nuk është një sistem demokratik sot. Kemi një ekonomi e cila jo vetëm është rënuar, por shqiptarët ikin nga sytë këmbët dhe mbi të gjitha sot kryelajmi ishte pohimi nga vetë komisioni që do marrë në shqyrtim kërkesën e Hollandës për iktimin e vizave për shqiptarë. Do duk sikur ishte një trill momenti i lojës politike të brëndshme, si që tha kryeministri në prallat e tij të ditës, por ndërkohë po verifikohet që është një problem shumë i madh. Për mua është kryeministri vetëm në botë i cili mund të guxon të kërcënoj shtetasit e tij se do ikin viza dhe nuk do japin më viza BE-ja dhe Amerika në qovë se do marrin pjesë në aksionin opozitar. Pa dyshim që ky vënd po rëshket për ditë më tepër dhe ne që flasim nuk jemi njerës të cilët kemi në e halë pushtetja, po sepse pushtetja me thënë drejten asë nga ka prekur në njëherë, asë nuk kemi qenë në njëherë pjesë e tortës pushtetit, por duhet kuptojmë reziku në real në të cilin ndodhemi sot. Ky vënd po rezikon për dite më shumë që të shkast në ndrën tonë më të keqen atë që kemi kaluar 20 vite më parë. Vazhdojnë të regusit janë të jashtëzakonisht keq, flasim për një lirit medjas të përkejsuar, flasim për liri ekonomike të përkejsuara, vazhdojnë të mbetemi një nga vëndet më të korruptuara në botë dhe një nga vëndet me liri më të kufizuar. Jemi në të njëtin vënd me ato ku sot janë diktatorët e botës. Ndaj, besoj se këto janë arsyet që shtyn qindra dhe mijëra njerëz duke sfiduar kohën e keqe, duke sfiduar kërcënimet, duke sfiduar një gjuhë të keqe me cilin sot anatemohet në gjithë aksionet opozitare, vazhdojnë dhe mbushin sheshin me qindra mijëra njerëz. Ndaj për mua ky është tregusi vërtet, Shqipërinë do ta bëjnë shqiptarët dhe neve jemi duke përjetuar një nga momentet më të vështira të historisë sonë politike, por dhe të historisë njerëzore. Jemi përpara një fushate elektorale të jetë absurde, e thate dhe ju, ku ka... Në fakt, nuk ka fushate elektorale. Kur njerë ju i fletë vetës, unë nuk e disë se qëfar fushate elektorale. Një opozit e cila është angazhuar për mos mbajtjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Jo, opozita nuk është angazhuar në mos mbajtjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Opozita është angazhuar për herë të parë për të pasur një sistem normal politik në vënd.
Përpara se të arrim aty, kemi këto zgjedhje të 30 qershorit, të cilat natyrisht pikërisht i kanë hyrë një countdowni. Jemi në protestën e 7 kombëtare, jemi në letrën e 7 të kryeministrit, jemi në përpjekjet e vazhdueshme të opozitës për të arrëzuar qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Nga ana tjetër, kryeministri është thellësisht i bindur që të shkojë drejt këtyre zgjedhjeve. Liderët e opozitës, edhe presidenti i Republikës do të nisin një vizitë disa ditore në Gjermani. Çfarë prisni nga kjo vizitë në Gjermani? Mendoj që pritet që të qartësohet situata politike në vend, janë dhe më të qartë në mesazhin, si informacionet tona, po dhe në mesazhin që japin, në mesazhin që çojmë. Dhe nga ana tjetër, Gjermania është gjithmonë më e pranishme në rajon, gjithmonë më e pranishme në Shqipërinë, Kosovë dhe në gjithë rajonin. Ndaj, mendoj që do jetë një vizitë e cila besoj se do ketë rëndësinë e saj. Por, lënë më njanë këtë, vazhdoj të mendoj që problemet në fundfare i zgjidhim në shqiptarët. Sepse Gjermanët në fundfare kanë problemin e Gjermanisë të parin, sepse kanë Gjermaninë të parin, ashtu si që në shqiptarët do të kemi Shqiprinë të parin. Atër, çfarë mekanizmi do duhet gjëndur, sepse protestat nuk po japin efektin, pavarësisht masivitetit të gjithë këtyre muajve, nuk po japin atë që kërkon opozita, largimin e kryeministrit Rama. Do duhet që t'i përgjigjemi kryeministrit me të njëjtën gjuhë që ai përdor ndaj protestuesve. Nëse ne kemi përballë një mur i cili nuk kupton asgjë nga qindra mijërave të cilët mbushin bulevardin, nëse do vazhdojë të hedhë gaz lotësjellës, gaz vrasës themun, sepse nuk është gaz lotësjellës ai që përdoret, është një gaz i cili dëmton në qeliza dënën e njeriu, në fakt po të shkosh dhe po të lexosh pak më thellë, atëherë do duhet që t'i përgjigjemi me të njëjtën mënyrë. Po si shpjegohet zonja Dodaj që ndërkombëtarët nuk dënojnë më së shumti gazin e përdorur nga policia, por dënojnë dhunën e opozitës. Në fakt për mendimin tim janë krejtësisht një anshëm dhe as nuk më intereson më që dëgjoj se kush do jetë deklarata e radhës, sepse tashmë i di se kush do jetë deklarata e tyre e radhës. Kanë heshtur, kanë mbyllur syt kur Shqipëria u bë det me drogë, kanë heshtur, kanë mbyllur syt kur Shqipëria u bë det dhe trafik dhe udhkryqi trafikut, derisa arriti momenti. Çfarë ndron pas kësaj verbërie? Si shpjegohet atë? Mendoj që mund të ketë interesa të caktuara, por nuk kam asnjë arsye që sot të marr dhe të bëj komente për deklaratat e tyre. Shqipërinë dhe problemet e Shqipërisë sot duhet që t'i zgjidhim ne vetë. Ne vetë dimë se situatën ekonomike të cilën po kalojmë, situatën njerëzore në cilën kemi fëmijët, mundohemi që t'i mbledhim herët në shtëpi se nuk dihet se çfarë mund ndodhi rrugëve. Dhe ne vetë dimë shumë mirë se sa kohë duhet kalojmë dyrve të gjykatave, sepse nuk kam as gjykata. Për më tepër që sot emrat më të mëdhenj të krimit janë duke u liruar, sepse nuk kam as gjykatë lartë dhe gjykatësit të ndodhur në një presion të pazakontë, vendosin të lirojnë dhe emrat më të bujshëm dhe më të njohur të krimit. Ndaj në këto kushte, besoj unë që nuk ka alarm më të madh për ne, se sa të ngrihemi për të rrëzuar me çdo lloj mënyre këtë regjim autokratik që i është vendosur vendit. Mos më thoni, unë nuk jam nga ata që mendoj që Edi Rama do iki paqësisht, nuk njeh gjuhë tjetër me sa duket, jemi munduar kaq kohë që t'i tregojmë se kush është gjuha europiane. Kjo fshihet edhe pas mesazhit që tha Basha dje ku ai fjalë mbaroi, tani do të flas sovrani. Jo, mendoj që për këtë gjë do të pyesni zotin Basha. Unë nuk jam zotin se zotit Basha, unë flas atë që mendoj unë dhe mendoj që kjo është gjuha e vetme në cilën mund të kuptoj një autokrat në krye të vendit. I kemi dhënë qindra mijëra mesazhe qytetare normale, del të nesërmen dhe kërcënon dhe tallet, bën stalkerin me letrat që çon, ka ton provokativ gjatë gjithë kohës, ndaj e vetja mënyrë ndaj tij është përplasje. E kam thënë para shumë kohës që vendi po shkon të fundit, po flitet shumë ose luhet shumë me kartën e konfliktit civil. Një kartë që është e rrezikshme, ne e kemi provuar në 97-ën, disi edhe në 98-ën. Mendoj që nuk do shkojmë deri në konfliktin civil për një arsye shumë thjesht. Edi Rama nuk ka Partinë Socialiste sepse nuk e solli asnjëherë në pushtet Partinë Socialiste. Edi Rama ka një klik të rilindjes, me cilën ndan tepsinë e tij. Dhe nga ana tjetër, të mos harrojmë faktin që Partia Socialiste është po kaq në opozitë saq është gjithë opozita sot.
Nga ana tjetër, edhe socialistët vetë vuan njëtat problemi që keni ju, unë dhe gjithë tjerët. Nuk e di se sa keni paguar ju më parë taksë dhe se sa paguani sot, po jam i sigurt që ju rëndon mjaft në buxhet ajo që paguani. Po të njëjtin problem kanë për çmimin e karburantit, po të njëjtin problem kanë njerëzit cilët prodhojnë produkte bujqësore dhe aty që i dhëm familjen e vet nuk ka rëndësinë se ose është demokrat apo socialist. E kuptojnë që në fund fare ky vend po çbëhet dhe nuk do ketë më një ne nuk kemi një atë tjetër rezervë për fat keq. Jemi munduar, 400 vet janë munduar dhe kanë tentuar që të gjejnë një atë tjetër gjatë këtyre viteve. Tani dhe këtë mundësin po na e heqin avash-avash, sepse krimi po i mbyll dyert dhe në një farë mënyre na ka vullosur të gjithë dhe me një vulë shumë të madhe të turpit edhe të frikës ndaj krimit dhe ndaj asaj që sjell që importon Shqipëria, që eksporton Shqipëria. Ndaj mendoj që të gjithë palët janë të vetëdijshëm për faktin që është personi i paduhur. Tek e fundit opozita ka kërkuar, nuk ka kërkuar asnjëherë pushtet në tavolin, nuk ka kërkuar asnjëherë pushtet me dhunë. Ka kërkuar vetëm një sistem normal ku vota nuk vitet, ku vota nuk tjetërsohet. Është një votim i drejtë e para dhe e dyta që ky vend mos zhbohet kështu siç po zhbohet brenda ditës. Qysh kur ka nisur seria skandaleve, do mjaftonte vetëm një skandal prej tyre që çdo qeveri normale në çdo vend evropian të kishte ikur. Ndërkohë që po ndodh që bëhet një skandal më i madh se sa tjetri. E teksa flasim për skandale, një prej tyre është edhe ai i rrugës Milot Baldre, por sot pasdite është mësuar se paka shumë qeveria po ligjëron shëmbjen e teatrit kombëtar. Pra, sa nga një protest në një protest tjetër? Mendoj, do të ngrihet një komision i cili do të shqyrtoj procedurën e shëmbjes. Ka një fjalë që nuk është e dur, edhe unë zota përmend të gjithën, po ka një fjalë që qenit kur i vjen ngordhja, nuk len hajvallëk pa bërë. Dhe kjo po ndodhe tani. Duke ndjerë fundin e afërt, janë lëshuar dhe nuk kanë më as frikë drejtësie, as frikë gjykatash dhe as një normë morale brenda vetes që me sa duket nuk e pas kanë patur kurrë. Vjetë e kohëve të fundit janë të pamundur as të imaginohen, jo më që të bëhen. U bë një rrugë e kombit me 10 milion kilometri, do i quajt që ishte skandal i shekullit, ndërkohë që rruga ishte të mërësishme e vështirë, 2/3 terren malor, ishin malet tëra për tunele në gjata e tjerë tjerë. Ndërkohë që këtu kanë mbritur dy fishi i çmimit në rrugë fushore dhe askush nuk mban përgjegjësi dhe gjithve i duket sikur është normale. Sigurisht janë shenjat e dëshpërimit, por është një problem shumë i madh që do i ngelet buxhetit shtetit për shumë vite me radhë dhe shqiptarëve për shumë vite me radhë. Dhe shqiptarëve për fatin e keq që patën në krye në një moment caktuar një person i cili më pas zhvilloi inxhinierinë e vjedhjes votës dhe nuk kam as nevojë që ato ta votojnë sepse e din ai se si e mbledh votën me bandat dhe me krimin në terren. Ndaj në këto kushte sipas meje nuk ka një përplasje midis demokratëve dhe socialistëve apo midis opozitës dhe socialistëve. Ka një përplasje midis njerëzve që duan të jetojnë normalisht dhe njerëzve të cilët e kanë vendosur që do ta rrjepin këtë vend, këtë popull deri në fund. Nuk janë socialistët, është një sekt i rilindjes që në fakt është një emër shumë i bukur dhe shumë keq që u arrit të keq përdoret kaq rënd sa ç'po ndodh vitet e fundit. Por ajo që është më rëndësishme është që të jemi të gjithë të kristalizojmë idenë. Shqipëria nuk e meriton, Shqipëria nuk mund të rrëshkas në regjim autokratik, duan apo s'duan disa burokrat, duan apo s'duan disa njerëz që nuk duan të shohin se çfarë ndodh në të vend. Nuk mund të mendojmë që do kenë zero probleme ndërkombëtare me Shqipërinë ndërsa këtu gjendja është që ikin gjysmë milioni njerëz. Dhe ndërsa dihet që po kthehet burimi i trafiqeve dhe i drogave. Mjafton të shikojmë raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit i cili vën alarmin për atë se për gjendjen në cilën ndodhet Shqipëria si prodhuese dhe rrug kalimin dhe prodhimin të drogave të rënda dhe të leta, për të kuptuar gjendjen reale në cilën është vendi. Disave nuk i pëlqen ta kuptojnë kështu, disa duan të japin mesazhin tjetër. Është çështje e tyre. Çështja ime është Shqipëria, është atdheu, është ky vendi im në cilën dua të rris fëmijët e mi. Po, zonja Duda, opozita nuk pranon të negocioj me Edi Ramën si kryeministër. Po, gjithsesi nëse do të zhvillohet një tryezë negociatash, Edi Rama do të jetë prapë personi që do të negociohet. Çfarë besimi keni tek ky individ? Atëherë në momentin që në momentin që një tavolinë janë të gjithë kryetarët e partive politike, atëherë tavolina ndryshon. Pra nuk është më një person i cili mban pushtetin. Dhe nga ana tjetër hidhen garancia e
krimit të shpërndarë në për teritor, në vënd, si personi cili do t'i mbroj nga çdo lloj aksioni drejtësisë apo nga çdo lloj përballje me drejtësinë. Sigurisht nuk e kemi ndorë ne që ta zgjidhim kryetarin e Partisë Socialiste, atë e kanë ndorë socialistët që ta zgjedhin. Madje mendoj që shumë nga njerëzit cilët kanë një ndërgjegje politike e kanë kuptuar që porrokullis Partisë Socialiste në një batakë në cilin nuk ka qenë asnjëherë, por kjo përsëri është çështje e tyre, nuk mund të merremi ne me këtë çështje, ndaj sekretari i Partisë Socialiste sigurisht mund të jetë në tavolinë e kryeministrit. Kush e garanton opozitën që marrveshja që mund të prodhohet nga një tryezë tjetër me majorancën e sotme nuk do të prodhojë të njëjtin rezultat apo nuk do të jetë e njëjtë me atë të dy viteve më parë? Shiko Bedi, sigurisht që një marrveshje kulisash është gjithmonë rrezikshme. Aq më tepër një marrveshje që bëhet midis dy vetave. Një tavolinë ku marrin pjesë kryetarët e partive politike. Një tryezë në cilën ka transparencë për çdo problematikë dhe për çdo gjë që është kërkuar. Dhe mbi të gjitha një program i qartë politik i palëve, sepse deri më sot unë nuk kam parë zgjedhje më turpshme se ato të zgjedhjet e kaluara ku dilnin, flisnin për tepsi e kusi, dhe nuk thueshte asgjë për programin politik se çfarë do duhet që të ndiqej. Vetëm programi ishte bashkëqeverisja. Bashkëqeverisja në fakt besoj që është një nga termat më komunist që është ricikluar nga koha, po me sa duket kryeministri nuk ka mas fantazi që të krijojë dhe të ketë atë sensin prej personit hapur, prej personit modern. Qysh me protestën e studentëve u shfaq njëri i plakur, njëri i vjetruar, personi i cili doli hipokrit, personi i cili doli pa vërtet, ai është mburur gjithmonë me vërtetësinë e tij, madje edhe kur dukeshin sigurisht një ide kontroverse. Por në fakt ajo që ka dalë qysh nga dhjetori e tij është një person i cili ka frikë nga populli i tij. Dhe nga tokfjalshi i zgjedhjeve të kaluara bashkëqeverisje me popullin, besoj se tokfjalshi i ri që i përshtatet këtyre zgjedhjeve është zgjedhje me veten. Zonja Doda, unë ju falenderoj që ishit në studio me ne. Atëherë ju faleminderit dhe juve. Unë kam përshtypjen se nuk do jenë zgjedhje me veten, do jenë mos zgjedhet dhe do jetë fundi. Le të shohim kandidatin. Do jetë fundi i vetes. Të nderuar të shkuet, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë. Faleminderit.